Qytetarëve të gostivarit u janë shpërndar dhurata me rastin e festës së Kurban Bajramit. Dhuratat në të cilat ishin vendosur edhe nga një ëmbëlsirë u shpërndan në qendër të qytetit nga nxënësit e medresesi së Beu, paralelja shtrirë e vajzave në gostivar. Ato ishin dedikuar për fëmijët, por u shpërndan edhe për kalimtar të tjerë të rastit. Dhurata në islam është simbol për t'i dhënë porosi çdo një besimtari, çdo një njeriu që të bëjë përpjekje maksimale për një jetë më të mirë, theksoi Besiana Iseini, nxënëse pranë medreses së gostivarit. Medreseja Isa Beu i falenderon të gjithë besimtarët për mundin që japin. Qëllimi i jon kryesisht është të sjellim gëzim dhe lumturi për fëmijët gjatë festës së Kurban Bajramit. Ne besojmë se duke u dhënë dhurata fëmijëve, ne shtojmë edhe më shumë dashurinë mes njëri tjetrit. Prandaj dhe ne organizuam diçka simbolike për prindërit dhe fëmijët e tyre, gëzuar Kurban Bajramin nga ne. Ky organizim është pëlqyer edhe nga qytetarët, të cilët urojnë që në gostivar të kemi vetëm momente të bukura dhe ditë festive. Ndryshe, medresantët e gostivarit tani më kanë kthyer në traditë që për çdo festë të bajramit të shpërndajnë dhurata dhe ëmbëlsira në sheshin e qytetit. Kësaj here, gjithsedi u shpërndan 150 pako me dhurata.